Vllaznia B ka arritur një sukses historik duke arritur që të dalë në kategorinë e parë. Kë ka qenë edhe objektivi i kësaj skuadre që drejtohet nga Ervis Kraja që në fillim të sezonit, dhe tashmë Kuqe Blut bëjnë realitet këtë ëndër të tyren. Vllaznia B fitoi përmes penaltive ndeshjen e vlefshme për fazën play-off me ekipin e Sopotit, sfidë që u luajt në stadiumin e Lushnjës Roza Haxhiu. Loja e rregullt mes të dy ekipeve ka përfunduar me barazim pa gola 0-0. Rastet gjatë 90 minutësh nuk munguan për të dy ekipet, por pa arritur të konkretizojnë me gol. Pjesa e parë e lojës është më e balancuar, ndërsa në të dytën ndeshja bëhet më e hapur dhe ekipet guxojnë më shumë me lojën sulmuese. Është minuta e 71 kur Çota ka një mundësi për Sopotin, ndërsa pak çaste më pas bala ndalet në një aksion sulmues nga Vashaku. Koha e rregullt mbyllet 0-0 për t'i lënë vendin shtesës. Në të dy kohët shtesë ekipet tentojnë të gjejnë golin e fitores, por të dy mbrojtjet janë në një ditë të mirë. Gjithçka i mbetet fatit nga 11 metërshat. Nga penaltit Vllaznia B treguhet më saktë dhe arrin të fitojë 4-3. Sopoti kishte mundësi të fitonte kur rezultati në penalti ishte 3-2 për ta, por Çota humb këtë mundësi për librazhdazit dhe shkodranët e shfrytëzojnë mirë duke barazuar dhe duke fituar 4-3, fitore që i çon në kategorinë e parë. Për Vllaznin B përmes 11 metërshave shënuan Milo, Vjerdha, Balaj dhe Bega, ndërsa humbën penaltit Jepagjia dhe Dyca. Tashmë Vllaznia B do jetë në kategorinë e parë sezonin e ardhshëm.